Përshëndetje të dashur nxënës. Un jam Agren Gashi, mësimdhënës i teknologjisë. Do vazhdojmë aty ku kemi mbetur tek tema informatikës, konkretisht tek njësia mësimore, programi Excel dhe përdorimi i tij. Në kuadër të kësaj njësie, i kemi edhe rezultatet e nxënësit, njësisë mësimore, të cilat janë: nxënësi dallon programin Excel nga programet tjera të paketës Microsoft Office, tregon rolin dhe funksionin e programit Excel, shpjegon mënyrat e startimit të programit Excel. Po fillojmë një herë të njihemi se çka është programi Excel. Fillimisht duhet të dim se programi Excel futet në paketën e programeve të Microsoft Office ose programeve për zyrë, ku aty bën pjesë Microsoft Word-i, Excel-i që do ta mësojmë në këtë njësi, dhe njësi tjera, Microsoft PowerPoint edhe Microsoft Access. Ne duhet dim t'i dalojmë se si dalojmë këto nga njëra tjetra. Fillimisht, programi Microsoft Word është program i cili bën editimin e teksteve. Programi PowerPoint është program i cili bën prezentimin e materialeve ndryshme, ndërsa programi Access është program për databaza. Programi që e mësojmë ne sot, Excel, është një program i cili e bën llogaritjen tabelare, formulat e ndryshme në Excel, insertimin e grafikave të ndryshme e kështu me radhë. Do të thotë është një program i cili kryesisht funksionon përmes statistikave dhe llogaritjeve. Çka duhet dim ne në fillim është se programet e paketës Office funksionojnë në këto pajisje, do të thotë në kompjuteret personal, në laptop, në pajisje cilat janë si tablet të firmave të ndryshme, apo telefonet smart, do të thotë funksionojnë në këto 4 lloje të pajisjeve. Pa humbur kohë, po vazhdojmë me ushtrimet praktike të programit Microsoft Excel. Fillimisht, do të tregojmë se si hapet programi i Microsoft Excel. Ne kemi shumë mënyra të hapjes së programit Excel, mirë po do i shpjegojmë ato më kryesore, tri mënyrat më kryesore. Fillimisht, në desktopin ose hapësirën e punës së kompjuterit, kërkojmë për Microsoft Excel 2010. E shohim se e kemi në desktop me ikonën e përsaktuar me ngjyrën e gjelbërt me të bardhë. Klikojmë dy herë me tastin e majtë e miut dhe hymë tek programi Microsoft Excel. Mënyra e dytë është duke kërkuar në menyn Start të desktopit, hapet menyja rëndëse, pastaj kalojmë tek Microsoft Excel. Dhe mënyra e tretë për hapje të programit Microsoft Excel është duke klikuar me tastin e djathtë të miut përmbi hapësirën punuese, do të thotë në një hapësirë të lirë, shkojmë te komanda New, pastaj Microsoft Excel. Dhe na hapet një dokument i ri ku mund të vazhdojmë të punojmë. Fillimisht do njihemi me dritaren kryesore të Microsoft Excel-it. Kjo është faqja kryesore, çfarë ne shohim kur hapim fillimisht programin Excel. Dritarja kryesore e ka një pamje të një rjete, e cila përbëhet nga kolonat, rreshtat në anën e majtë e ekranit, që do të thotë janë të vendosur vertikalisht rreshtat, ndërsa horizontalisht kolonat. Kolonat janë të emruara, do të thotë me shkronja të alfabetit anglez, ndërsa rreshtat janë me numra. Do të thotë këto janë pjesët kryesore, ndërsa në mes çdo katror që ne e shohim të vogël, kjo quhet qeli. Do të thotë
Pjesa kryesore, fletës punuese, përbëhet nga kolonat, rreshtat dhe qelit e përbëra në mes të fletës. Faqja kryesore e Microsoft Excelit përmban 16.384 kolona dhe 1.048.576 rresha. Do të thotë ka hapësirë të mjaftueshme për punën me llogaritje të ndryshme. Fillimisht, ne duhet dim të punojmë me kolona dhe rreshtat. Formatizimi i tyre bëhet në disa mënyra. Ne mund të formatizojmë kolonat dhe rreshtat duke i renditur se si ne dëshirojmë. Ta marrim shembull, dëshirojmë sepse ne kur shkruajmë një tekst mbi një qeli, atëherë kur kemi tekstet e gjata, neve na del numrat ose shkronjat në pjesën tjetër. Ne duhet të formatizojmë ato, të zgjerojmë në mënyrë që të japim hapësirë gjithë shkrimit të jetë në atë qeli. Nëse klikojmë me tastin e majtë të mausit dy herë mbi atë kolon, neve na formatizohet në atë mënyrë që jep hapësirë gjithë shkronja dhe numra të vendosen në atë qeli. Do të të shtu bëhet formatizimi. Zakonisht llojet e dhënave që janë me shkrim vendosen lart në pjesën e kolonave. Ne kemi edhe formatizime tjera apo fshirje të kolonave, shtim të kolonave ose rreshtave. Fillimisht do shohim si bëhet shtimi i një kolone. Nëse vendosim ta shtojmë një kolon brenda këtyre dy kolonave, ne klikojmë me tastin e djathtë të miut, pastaj shkojmë insert dhe kemi vendosur edhe një kolon, e kemi shtuar, do të thotë, edhe një kolon. Detyra e njëjtë është edhe tek rreshtat. Kur ne dëshirojmë ta shtojmë një rresht, ne pozicionohemi te ai rresht ku dëshirojmë ta shtojmë, pastaj klikojmë me tastin insert dhe shtohet rreshti cilin ne dëshirojmë. Thotë, kjo është mënyra e shtimit të rreshtave dhe të kolona. Ne po ashtu mund t'i fshijmë ata rreshta ose kolona me mënyrën e caktuar. Nëse dëshirojmë kolonën C ta fshijmë, ne klikojmë me tastin e djathtë të miut, pastaj te komanda delete edhe e fshijmë atë kolon. Po ashtu, mënyra e njëjtë është edhe te rreshtat, cilët klikojmë, pozicionohemi te ai rresht që dëshirojmë ta fshijmë, pastaj me tastin e djathtë të miut kalojmë te delete dhe fshihet ai rresht. Si detyrë tjetër, ne mund të lëvizim në fletën punuese. Përveç lëvizjes me mi, ne mund të lëvizim edhe me përmes tastierës. Do të thotë lëvizja bëhet edhe përmes tastierës. Këtu e kemi një tabelë që ne shohim që tregon për lëvizjet kryesore përbrenda fletës punuese ku na punojmë. Do të thotë për ta bërë punën më të lehtë në programin Microsoft Excel, ne mund të lëvizim përmes tastierës të kryjmë veprimet sa më shpejt. Këtu i kemi gjitha komandat, do të thotë nëse shtypim një shigjetën majtas, atëherë kalojmë një kolon majtas. Nëse shtypim shigjetën djathtas, kalojmë një kolon djathtas. E shohim praktikisht nëse shtypim shigjetën majtas, kalon të kolona B. Nëse shtypim shigjetën djathtas, kalojmë të kolona C. Pastaj, e njëjta mënyrë është edhe të rreshtat, mirë po aty pozicionohemi lartë dhe poshtë. Nëse dëshirojmë një rresht më lartë, shtypim shigjetën lartë. Nëse dojmë të kalojmë një rresht më poshtë, shtypim shigjetën poshtë. Po ashtu, përmes komandave të bashkuara, ne mund të lëvizim në mënyra tjera. Nëse shkojmë me shigjetën
control ose CTRL plus shigjetën majtas, levizim te qeliza e parë në të majt. Nëse shkojmë me komandën CTRL plus shigjeta djathas, levizim në qelizën e fundit, do të thot në anën e djath. Nëse kaloj me page up, do të thot një ekran më lartë, ose një faqe më lartë. Nëse shtypim komandën page down, ne kalojmë në një faqe ose një ekran më poshtë. Menyja home tregon fillimin e rreshtit. Menyja end do të thot fundin e rreshtit. Nëse kalojmë me CTRL plus home është fillimi i gjithë tabelës. Ndërsa komanda CTRL end është e kundërta, është fundi i tabelës. Ne do të shohim edhe llojet e thënave që mund të vendosim në programin e Microsoft Excelit. Llojet e thënave janë 3. Do të thotë të thënat tekstuale, cilat përbëhen nga fjalë të ndryshme, do të thotë që ne i shkruajmë në qelit e programit Microsoft Excel. Të thënat e para janë thënat e tekstit. Thënat tjera i kemi edhe numrat, do të thonë vlerat e ndryshme që ne i japim për çdo qeli. Vlerat e tyre shënohen, do të thotë, me numra dhe renditën në qeli. Pastaj kemi edhe formula, do të thotë si e dhënë tretë është formula, cilat na mundsojnë për të llogaritur, do të thotë të krijojmë një ekuacion matematikor i cili kombinon me dhënat me qeliza tjera, do të thotë llogarit nga një qeliz në tjetrën qeliz ose nga një kolon në tjetrën kolon, varësisht ku i kemi ne dhënat numerike. Me formulat e programit Microsoft Excel ne mund t'i llogarisim ato qeliza. Atëherë nxënës për detyr shtëpie, me anë të ilustrimeve ose me fotografi ose screenshot, ju shpjegoni 3 mënyra të hapjes së programit Excel. Dhe ato mënyra që i kryeni, ju duhet t'i dërgoni te arsimtari juaj i lëndës përmes postës elektronike apo e-mail. Do të thot me anë të ilustrime, me fotografi, ju duhet bëni 3 hapa se si mund të gjejmë ose si mund të hapi ne programin e Microsoft Excel. Në rëndësi është literatura. E dim se klasët e 8-a ju mungojnë tekstet si pas kurikulës 3, do të thot kapitulli i informatikës. Ne jemi munduar të gjejmë disa materiale që ju të keni më të letë, do të thot rikujtimin e këtyre njësive, mësimin dhe për detyrat e shtëpisë. Njësia mësimore si pikë e parë gjendet në faqe 6 deri në faqen 8 të librit të ACDL Kosova të vitit 2010. Po ashtu, për të bërë më të lehtë, ne kemi vendosur edhe një link, një lidhës e webit, e cila ju mundson të kyçeni online në dokumentet të cilat ne po i prezantojmë në këtë orë. Do të thot kjo është lidhza ku mund të gjeni librin i cili flet për programin Excel. Po ashtu, një pjesë më rëndësi është sepse programin Microsoft Excel mund të gjeni edhe online nëse nuk i keni të instaluar në pajisje tuaja në linkun e me poshtëm. Atëherë, miru pafshim deri në orën e radhës.